Mi mbrëma dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites e premte sot dhe kemi vendosur që në pjesën e parë të emisionit t'i dedikohemi kinematografisë. Në fakt, regjizoria që do të kemi pas pak në një lidhje virtuale është nga ai grup në fakt regjizorësh që në kohë të fundit në fakt Kosova ka nxjerr dhe në fakt ka lartësuar emrin e saj me arritjet e saj. Bëhet fjalë për Antoneta Castrati, regjizoria e filmit Zana që nga festivali i Sydney dhe më pas e Toronto, sot ajo ndodhet në Los Angeles, ku në fakt na pret përmjet një lidhje Skype për të treguar arritjet e saj dhe emocionet. Antoneta, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Është kënaqësi të të kemi virtualisht në studion ton. Uroj të jesh mirë, dashur. Mirë, faleminderit. Antoneta, siç thash në fillim, ti bën pjesë në atë grup që në fakt na ka bërë shumë krenar me arritjet që shumë regjizorë nga Kosova e kanë arritur suksesin, sidomos në kinematografi. Unë të komplimentoj për filmin Zana, pasi ishte një tjetër arritje, mediat shkruajtën për ty. Sot ti ndodhesh në Los Angeles dhe me sa duket ti po gjëmon ëndrën tënde, dhe me sa duket ti nuk po ndalësh. Po në Los Angeles kam ardhune për shkollë, fillimisht. Unë e kam qenë në American Film Institute dhe kam vitë këto. Definitivisht është një vend ku ndodhin shumë produksione dhe tash kam vitë për një kohë. Po në fakt jam në mes Kosovës dhe Los Angeles. Pra, mes Kosovës dhe Los Angeles, e pa tjetër ti, me sa duket, po pregatit e një film tjetër, ose nuk e di si e ke plani, por do ma thua është më vonë, por do duat të ndalësha pak tek filmi Zana. Një film që në fakt na ka trënditur emocionalisht, me thënë të drejten, pasi është një histori që pa tjetër ka shumë nga jeta jote personale, nga jeta jote, sidomos gjatë luftës së Kosovës. Do doja të ndalësha pak të skenari dhe tek ideja e këti filmi. Si lindi për ty gjithë kjo dhe pse vendose që dhimbjen tënde ta kthehe tashmë në art? Po, ideja e filmit është diçka që e kam pasur shumë ka herë, domethënë prej mbas luftës, 99-ën, kur është vrarë nana dhe motra. E kam ditë që një ditë kam më marrë me këtë temë, po tem po më ka dashur pak kohë, më ka dashur hapësinë, edhe më menu cilin tregim ku do me tregu. Ku do të fokusohem edhe unë e kum punu mas luftës filma dokumentar edhe kum di që përmes filmit dokumentar nuk mundem se është pak shumë afër edhe nuk m'jep atë lirin dhe më thonë me eksploru temat që mu m'interesojnë. Edhe për mu unë e ta shikom dy qika edhe qaj aspekti dhe më thonë të qenërit non luft edhe trauma, dhe më thone, grave që kanë kalu mas luftës, dhe më thone, në kondi që ka që këmë dashtë me eksploru ma shumë. Edhe mas anë e në kontekstin e shoqënisë tonë, dhe sa në mbështetit, dhe më thone, ju bohen grave. Antoneta, besoj që nuk ka qenë lehtë, pa tjetër të rikujtosh ato momente tragjike, pa tjetër edhe t'i kthesh në një film, besoj që ka qenë edhe një emocion shumë i fort edhe gjatë procesit të punës, apo jo? Po, kjo është diçka që veç unë e kam, do më thonë, nuk është diçka që e kam mbyllë për një kohë, se ka qenë, e që me thonë, e zhdukun edhe masën e ku. Është diçka që e kam, po normali, është kohë gjatë, unë në zonën këmë punu 5 vjetë, edhe kur je e fokusu me në të gjithë të ditë, është pak ma e pështirë, po procesi, skenari ka pas momentet pështira, se zona që është edhe në ka dhe shumë pamje grafike, më ka da shumë e bo, hëllum tim, do më thonë, kufo, ma, kjo ka qenë pak pështirë, edhe përgjithësia, do me thonë se që është ka me plasun, me tregu këtë tregem, o konë gjithmonë e madhe, përshka këse këmë dashtë me qene drejt, me atë dhimbjen, do me thonë që une një edhe tjerë që kam përjetu, në gjërem, jem regjisore, e maja të farë distanë, se jeni këtë komplet në diçka tjetër, por normal edhe gjatë gjërimit ka pas dhe skena, që unë kom pak ma të shtira, po... Se di, normal që, menoj se cili film është procesi është i vështirë, kjo pak ma shumë, po prapë se prapë është diçka që e kom... E ke realizuar shumë mirë në fakt edhe pse i rënd emocionalisht. Antoneta, sinqerisht, do doja të përgëzoja, pasi e the dhe vetë të deshën 5 vite për të realizuar, po sa vite të deshën për të vendosur?
Po, që shtash ma heret, është kënë diçka që këmë pasë në kokë, dhe më thonë, kënë të inkubu për një kohë shumë gjatë. Edhe fokusi, dhe më thonë, historie, se zona është tregim fikcional, dhe më thonë, narrativ nuk është dokumentar. Unë temat, ka shumë sene, dhe më thonë, film që janë të vërteta, që unë i këmë prejtu veçrarisht kë ankthet, kë janë diçka që janë shumë personale, po e këmë kom dasht me, do me thonë, me qitat në diçka fiktive, sepse se që ajo më ka jap ma shumë liri, do me thonë me eksploru. Vërtet. Sku dik, do me thonë shumë vjetë. Vërtet, pra ka pasur shumë kohë që e mendoje dhe më në fund e realizove. Po ka qenë diçka që ka qenë në dije. Momenti që e realizove, pra e përfundove, montajin, gjithë shka dhe do shfaqe i kë gjë, ishe skeptike, ishe e sigur për suksesin, qëfar mendove? Kur nuk je sigur për suksesin, dhe më thonë të si regjisor na punojmë diçka dhe jemi i përkushtojmë 100%. Edhe personalisht unë kom besu në film, se për ndryshu nuk mund është me realizu se është punë shumë e madhe. Edhe, po e ki normal që ki shpresë që ka më shfaq dikon edhe tjertë kanë me po gjithë e ki atë shpresë edhe që ajo normal që të mbanë, ama nuk e nuk ki... Të më dhe nuk e den në ku qysh. Edhe në fakt të rezultoj një sukses shumë i madhë. E vërtet. Po e kja besimin, më në jatë besimin e branqëm. Antoneta, shpesher, kur flitet për produksione kinematografike, në fakt regjizorët flasin shpesh për bugjetet munguara, pra nuk kanë mbështetjen institucionale apo organizatat. Si ka funksionuar me ty? Ke pasur një mbështetje për të realizuar dhe si ke arritur të bësh ndërën të në realitet? Mbështetje normal, unë këm pas mbështetje prej qendrës kinematografikit Kosovës edhe të Shqipëris, mbështetje prej disa granteve tjera, edhe këtu në LA, San Francisco Film Society, masën e për post-produksion, mi për prapë një shumë i vogël. Normal që bugjetit të na në Kosovë dhe në Shqipëri është te për i vogël, edhe nuk mjafton. E qërë është filmi i zona, mene që qëfar do filmi që të në me realizu, klimiton shumë. Si regjisor në andë, si producent, su në dhe partneri jam burri, dhe më tonë është producent. Na është do është me hi bërgjë për film, që me mujtë me realizu që shkom do është, nëse zana nuk është film qa që i lidhë, dhe më tonë kena pasë këgja shumë skena dhe me efekte speciale, se kemi andra në film, e është do është, dhe më tonë këtë pagat, une nuk jem pagu zhjo heq, shumica aktorve dhe ekipi, dhe më thërë në kanë deferred që një pjesë, ja kemi pagu një pjesë, kurt nëse filmi ka sukses, masani ja paguinë, dhe më thërë është te për shtirë. Po kjo është filmi jam i parë, për filmin e parë, e disë gjitha. Ka sakrifica, ka sakrifica. E kënë ma shumë, do është shumë e investu, dhe më thërë prej vetës edhe na, e ende jemi të pagu borgje, dhe më thërë për filmin. Ne kuptoj. Po në fakt ju keni pasur... Se bugjetë është tipo vogël, nuk krahasohet me bugjetet tjera që janë në Evropë. Edhe pse mbështetje kom pas, mirë po bugjeti është shumë i vogël. Edhe mendoj është shumë vështirë me vazhdu me të njëjtën. Për shembull, unë kam shumë vështirë me bëj filmin e dytë, të më thonë me të njëjtin bugjet. Stepesh pak para se të marrësh iniciativën. Megjithatë ti ke përzgjedhur edhe një cast shumë të mirë aktorësh, do përmend vetëm dy emra sepse Adriana Matoshi dhe patjetër Astrid Kabashi që ishin aktorët kryesor të filmit. Pse kjo përzgjedhje? Po Adriana Matoshi të gjithë e njohin, po mendoj Adriana ka qenë në filma dhe e ka tregu vetën edhe shumë e mirë. E kom pas mendje, masani kom bisedu me to, e ka lexu skenarin, edhe në takimin e parë që kemi pas, Adriana shumë e ka një skenarin. Pranojmë njëherë? Po, edhe shumë e ka një personalisht edhe është prej këti për prej skenarit edhe bisedin që kemi pas, u konë shumë e qa që kjo është për to edhe bashkunimi me to ka qenë shumë mirë, se Adriana është aktore shumë serioze, po është shumë natyrale. Shumë natyrale dhe kemi pas, shumë kemi bashkëpunu të i për mirë bashkë. Shumë e dedikume, se ka hjek zonë normal që nuk ka qenë qatë që roli letë. Edhe ka qenë taft, ndimër, këndë skenat e dimet. Edhe Astritin, njëjti Astritin, e kemi pas, më thëmë filma ma herët. Edhe nuk ka përshtatë shumë roli edhe me ta ka qenë njëjti sanë. Për roli tjera, kom pas audicionë.
edhe kanë orë ta këtu, i kam zgjidhur ata. Ndërkohë po, shumë mirë. Patjetër. Po ndërkohë do të dalësha edhe tek një tjetër pik shumë të rëndësishëm në karrierën tënde, në fakt prestigjioza The Guardian ka shkruar për ty Antoneta dhe në fakt nuk është pak të përgëzoj sepse ka bërë një review dhe ka të ka paralelizuar me regjizorin simbol David Lynch. Si ndihesh kur të krahasohen me një regjizor kaq të madh dhe nuk e di si ke reaguar kur të ka ardhur lajmi që The Guardian të ka dedikuar ty disa rrjeshta? Po, normal, reviews, do me thonë, edhe kritikat janë shumë rëndësi për filmin, për shkak se në bazë kritikave ti vendos me pa një film, ose mos me pa. Do me thonë, e mune, do me thonë, me rrit një film, edhe me shkatru një film. Guardian, normal, jëmë kam pak emocionume, se normal, nervous pak, se më këtë gjithë. Se janë edhe gogja shumë, gogja të vështirë kështë në esencial. Po jo, mirë jam një se edhe referencat normal për David Lynch. David Lynch është një regjisor që shumë e du, që ka qenë super. Është mirë kur bëhet një paralelizëm i tillë. Megjithatë, më lejo të kujtoj që të premtën, pra, sot do të transmetohet për herë të parë filmi Zana dhe tek publiku anglez dhe irlandez. Është vërtet? Po, do të thonë është në tri platforma për momentin. Këtu, nëse shkon në Facebook page të Zanës, mund të gjetë informatat. Pra edhe do shpërndajt edhe më gjërë filmi Zana dhe presim të shojmë edhe komentet të tyre. Je kurioze të dish si mund të pritet nga një publik ndryshe, nga i Australisë, i Amerikës, kësaj radhe më Europian? Po, definitivisht, unë e vishë kam qenë do festivalje dhe më thonë Evropë, po prej që ka ndodhë pandemija shumë a vështirë dhe më thonë me marë për sesin tjerë të presin, përveç reviews dhe më thonë që jënë online, se unë nuk këm pas mundësi me shku në shumë festivale. Se zakonisht mas screening, këtë njerës të vinë të flasin, kështu që e kini farë. Në fakt, Antoneta, do dojë të pyesja se jam kurioze, kur realizojmë këto festivale, më pas si vion, sidomos kur fiton një çmim, a të vinë oferta, a vjen një çmim, diçka, çfarë ndodhë me regjizorët zakonisht, pas përfundimit e festivalit? Po gjatë festivalit zakonisht bën kontakte me njerëz, me producenta, do më thonë është vendi ku njohësh me njerëz tjerë, edhe çmimet ndihmojnë. Po sa i përket kështu direkt, po menon, po normal se kjo ndikon se ki producentat ndryshëm që të shkrujnë ose që kanë skenare që donë me bërë gjinë, kështu që kjo ka të bëjë, po menoj, në festivale, po dhe kur shfaqet filmi, për shkakun në Amazon Prime. Njerëz domethënë që nuk kanë ditë për mua, sa ne marrim vesh, kontaktojnë, ndihmon se e promovon filmin dhe e promovon edhe regjisorin. Interesant është që edhe pse tashmë ti je bërë ndërkombëtare, megjithatë shesh xhirimin e zjet gjithmonë në Kosovë, Antoneta. Po normal, Zana është tashmë në Kosovë, Zana ka një film që kanë dashur me bo. Për një kohë shumë gjatë, edhe menoj prapë. Për momentin, do shta ka me marrë një pauzë, po definitivisht Kosova është dhe një prej. Ku jam, ka të regjime shumë të mira në Kosovë, edhe është një perspektivë, do me thonë, e veçanë që nuk e kemi pa shumë në kinema, kështë që normal që kam shumë rëndësi me anë në Kosovë. Mendojnë që dhe produksionet e tjera ti realizosh në Kosovë? Për momentin jam një film gjatë këtu në Los Angeles, menoj mas disa viteve, kom edhe një disa idej për të filma tjerë në Kosovë, gjithë qysh. Si e shet tashme, sepse shojmë shumë emra nga Kosova që pokorin sukses jashtë, kanë qenë dhe pjestarë në Oscars. Jeni një grupë e regjizorës që në fakt po lënë gjurme në tyre, si e shet këtë brez të ri regjizorës nga Kosova? Është te përndjenje mirë, do me kanë pjesë e një grupit regjisorëve që jonë të pasë sukses. Të fillu prej Blerta Zeqiri, do me thonë ajo kone para që kam rëji, do me thonë me pasë sukses, në tërkëmtarisht. Edhe gjitha jemi një moshë, këqa shumë të njëjtë, edhe është ndjenje mirë se po ofrojnë diqka shumë të rej, tani ma me
Blerta Bashullin edhe filmi që fitojnë Sundance, ajo do më thonë që e në top. Po në gjenë e mirë, është... Ndërron dhe ti Oscars? Femnat, kemi edhe regjisor mashkuj normalisht, po menoj që femnat për momentin kanë arritur. Gratë regjisore si ishe? Ishe më në fuqi tani në Kosovë? Më në fuqi, po definitivisht, menoj që gjenerata e lejt është... Edhe Kosova, do më thonë, prej mbas luftës edhe fondet që i kanë do, ka qenë gogja i barabar, do më thonë, edhe pse ka shumë pak fonde, po zakonisht i ke pas dy edhe dy. E kuptoj. Edhe... Me gjithë unë do duhet ndalësha pak edhe përsërit e kjo jeta jote personale, me ndonë që me këto film e ke ndëruar kujtimin e motrës dhe të mamas tënde, dhe si me ndonë ti nga ana jote, nga ana shpirtrore? Po normale, do më thëmë përveç shumë arsyeve tjera, edhe kjo ka qenë, do më thëmë edhe një arsye që këmë dashtë me bo filmin, do më thëmë që me tregu të regimin e tënë, edhe pse nuk është bashkë të regimin e tënë, po jo vetëm ato, po edhe gjitha viktima, do më thëmë që në konë Kosovë gjatë luftës. Mendon që e ke arritur qëllimin. Beson që regjizura është një formë shumë, le të themi, shumë ekspresive për të arritur mesajin që ti ke dashur. Në base edhe aktrimi, ke provuar të aktrosh, Antoneta? Jo. Se di, këm provu vetëm në shkollë, kërë kam qenë, kërë kemi pas improvizime. Edhe një film të shkur që kemi vojgjat karantinës, vetëm familia jonë me dy qikat edhe me vurën, këm pas një pjetë shkur, po na jemi konë edhe regjisore dhe aktore, se di më ka dokte i përpështirë. Po preferon të qëndrosh mrapa kameras, me sa duket. Antoneta, ndërkohë ti fole për familjen tënde, bashorti dhe dy vajzat e tua. Aktualisht ju edhe bashorti është regjisor, merreni të gjithë me artë në shtëpi? Po, edhe bashkëshorti jam është regjisor, po edhe ai ka shku në American Film Institute, kemi shku bashk, po në zona ai ka qenë producent. E qenë producenti. Po edhe ai është regjisor, të me fanë. Vajzat si duken? Do meren me artin? Vajzat, ishe të talentuara? Po, vajza madhe është në valzim, po nuk besoj që kam në studiu valzime, në shkenca politike, ka një shumë interesu. A, pas ka tjetër drejtim? Dita, jo, as njëra, e shojnë se sa vështirë është. Edhe besoj që edhe ti tashmë nuk doja këshiloj, e? Duke parë vështirësi që ka profesioni. Jo, nëse është diçka që e dojë normalisht që i kësha më pështetë, po këtë varet për tërë. Antoneta, nëse unë të kthej në fëmirin tënde, me që se po flisim për vajzat e tua, qëfar ishte ajo që të bëri të zgjidhe regjizuren? Regjia nuk ka në diçka që unë e kumë pas me ndje. Kur jam, dhe me thonë, ka tënë, jemi kojnë, në atë kohë gëgja konservative. Dhe me thonë, unë jemi kojnë e para në familje të teme, që kom shku në shkollë të mesme. Edhe nuk ka qenë asë i opcion, dhe me thonë, na kemi këshyrë filma, po nuk ka qenë asë diqka në mendje përshka këtë shëqnis. Po mas lufte, une këmë dashtë me studiu mjekësin, se ka qenë i profesion që ka pas reputacion. Po tragedia që në ndodhi, dhe me thonë familje, gjatë luftës, mas luftës e këmë pas shumë problem një këtër shkollës. Edhe gati një vjetë e këmë pas probleme lezu liber, une për para këmë lezu shumë. Dhe me thonë, ma ka... Kësi, më ka dosh një kohë shumë me gjatë me gjej, do më thonë qatë do më thonë jene jetës prapë. Edhe jëm, më kanë pjesë një organizate ju qëvritare vullnetare, kemi po projekte me thmi, kemi pas një regjisor që ka arë për New Yorkët, edhe na ka trajnu në kamera. Shumë shkuat ka qeni trajnim, dy javë. Edhe une me motrën Sevdijen, që është kamermane, do më thonë zona. Kemi vazhdu edhe kemi bo një film dokumentarën. Edhe ndërkohë të punu edhe të mësu, edhe masa saj kemi pas një kompani edhe kemi vazhdu me bo filma dokumentarë. Edhe kështu lindi, do me thënë, edhe pasioni. Antoneta, do na e zbulosh produksionin tënë të radhës nëse do të jetë në Kosovë, në Amerikë, dhe qëfar tematike do zjedhësh, nëse mund të na e zbulosh pa tjetër? Po, alo është, do me thonë, në fazë të hershme, shkrimet, po është finë që
qirohet këto në Los Angeles, në gjurë në angleze. Ka lidhje me historinë e Kosovës, me luftën, apo është tematik tjetër? Jo, është një film për një qeftë. ndryshe, totalisht ndryshe. Jemi kurios të shojmë, Antoneta, jam e sigur që do të jetë një sukses, pasi ti vendos pasioni dhe cilësi mbi të gjitha. Të falenderoj shumë, ishte vërtet një kënaqësi që folëm së bashku dhe shumë urime edhe njëherë për filmin Zana. Faleminderit edhe për juve. Ishte kënaqësi, faleminderit. Mirupafshim. Do të shkëputemi në pak minuta publicitet, shihemi pas pak.